Sa herë që përmendet emri i imit Sokolit, na kujtohet legenda e ndaljes së topit të luftës me Gjoks, një ngjarje që është shëndëruar në mit, e që mund të duket si skenar i ndonjë filmi të imagjinuar nga mendja e njeriut. Megjithatë, kjo ngjarje nuk është mit, por e kundërta. Është një fakt që dëshmon sakrificën e shqiptarëve për të mirën e kombit e që nuk është e vetmja. Mit Sokoli, i lindur në vitin 1839, ishte një figur nacionaliste shqiptare dhe luftetar gueril nga malësia e Gjakovës. Ai ishte udhëheqës i njohur gueril gjatë viteve të lidhjes së Prizrenit dhe mori pjesë në luftimet në Gjakovë kundër Mehmet Ali Pashës. Luftoi në betejën e Nokshiqit, afër Grudës kundër Malazezëve. Ai mbahet mendën nga shqiptarët për aktin e heroizmit në prill të vitit 1881, ku u vetflijua duke shtypur gjoksin e tij në grykën e një topi osman. Mit Sokoli u lind në fshatin Fang afër Bujanit të Tropojës në malësinë e Gjakovës në vitin 1839 në një familje patriotike. Babai i tij Sokol Rama dhe gjagjaji i tij Binakalia ishin udhëheqës të shquar në kryengritjet shqiptare kundër reformave të Tanzimatit, ngjashëm me rolin udhëheqës që do të mbante përfundimisht Mit Sokoli me lidhjen e Prizrenit. Sokoli mori pjesë në betejën e tij të parë kur ishte 16 vjeç kundër Malazezëve. Mici do t'i nxirrte bashkëluftëtarët e tij nga pozicioni i tyre i rrethuar në një betejë që shqiptarët do ta fitonin përfundimisht. Sokoli ishte veteran i luftës, duke marrë pjesë në shumë betejë gjatë jetës së tij. Luajti një rol aktiv në betejat e Shkupit, Ferizajt, Gjilanit dhe Gjakovës kundër Mehmet Ali Pashës, u dallua gjatë betejës së Nokshiqit kundër Malazezëve, luftoi në Plav, Guci, Hot, Grud dhe Tuz dhe përfundimisht në betejat e Shtimës, Caralevës dhe Slivovës. Mit Sokoli kishte vepruar në Prizren në mbrojtjen e Ymer Prizrenit, por pasi vrau një turk të pasur vendas, u shpërngul në pej dhe jetoi me Haxhizekën. Mici do të vazhdonte të kryen të vrasje të tjera të zyrtarëve dhe ushtarëve osman. Në moshën 18 vjeçare u detyrua të aratisej në mal ku u mor në mbrojtje nga Süleyman Vokshi. Aty mësoi për luftën dhe jetën malore dhe u shqua si një luftëtar i fortë dhe një prijes i aftë në shumë betejë. Ai luajti një rol të madh në lidhjen e Prizrenit, ku ai drejtonte njësi të mëdha ushtarake dhe ishte i njohur për kapjen e spionëve. Mit Sokoli ishte komandant i një force prej 3000 malësorësh. Pasi mori pjesë në betejën e Gjakovës kundër Mehmet Ali Pashës, Sokoli shkoi në viset veriore të rajonit të vilajetit të Kosovës për të luftuar kundër serbëve. Më pas shkoi të luftonte në Malsinë e Madhe. Gjatë marrjes së Prishtinës nga osmanët, Sokoli udhëhoqi 3000 malësorët e tij në një sulm të befasishëm kundër forcave osmane nga malet e Gërmis. Ai u plagos gjatë betejës së Shkupit. Në betejën e Slivovës, në afërsi të Kosharës në prill të vitit 1881, 4000 luftëtarët e lidhjes së Prizrenit të komanduar nga Süleyman Vokshi, Mit Sokoli, Isa Boletini e Sef Kosharja, do të përballëshin me 15000 trupa osmane të komanduara nga dervish Turgut Pasha. Më 16 prill, forcat osmane sulmuan në drejtim të Slivovës, por forcat shqiptare i rezistuan sulmit dhe për 4 ditë net, për kundër numrit shumë të vogël të luftëtarëve, i goshtuan osmanët prapa kodrave. Më 20 prill, dervish Pasha sulmoi në shkallë të gjerë, duke vënë në shënjestër Slivovën, Shtimën, Grykën e Caralevës dhe më pas edhe Prizrenin. 15000 ushtarët osman sulmuan në 3 drejtime. Edhe pse me pak municion, falë qëndrueshmërisë së tyre, shqiptarët ndaluan avancimin e armikut për shumë orë. Por gjendja e tyre u përketësua kur artilleria fushore osmane hyri në aksion.
Dervish Pasha urdhëroi të silleshin me njëherë gjashtopa në kodrën afër Slivovës, të cilët hapën zjarr për më shumë se një orë gjysmë. Nuk nguroi të gjuante me top edhe ushtarët e një batalioni të tij, luftëtar me origjinë shqiptare, të cilët hezituan të sulmonin, duke vrarë 50 prej tyre. Mit Sokoli vuri re se luftëtarët e Livjes po bombardoheshin nga një pozicion i fort. Me të kuptuar se do të ishte e pamundur të vriteshin ushtarët osman që përdornin topat, Sokoli bëri një akt të rall trimërie. Vuri gjoksin e tij në grykën e topit nga ku mori shumë plag. Osmanët u tmerruan kur Mit Sokoli kishte nisur të shtynte topin të poshtë kodrës duke e mbuluar me gjoksin e tij. Më pas nga frika e gjuajtën topin, ku si pasoi Mit Sokoli ra dhe vdiq. Akti i trimërisë së Mit Sokolit i motivoi bashk luftëtarët e tij për të vazhduar betejën dhe ky akt kujtohet sot. Ai ishte 42 vjeç në kohën e vdekjes së tij dhe la pas gruan dhe dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Në këtë betejë jetën humbi edhe Sef Kosharja e 800 luftëtar të tjerë shqiptar. Megjithse osmanët fituan përfundimisht betejën, humbjet e tyre ishin shumë të mëdha. Ata humbën rreth 1800 ushtar. Më shumë se një shekull më pas, nipi i Mit Sokolit Tahir Sinani do të vazhdonte këto aktivitete të ngjashme, duke vdekur përfundimisht gjatë konfliktit Maqedonas të vitit 2001. Rrëfimet e trimërisë së Sokolit në betejë janë shënuar në shumë këngë popullore tradicionale shqiptare. Qeveria komuniste shqiptare e shpalli Sokolin hero popullor të Shqipërisë. Ai shquhej për aftësitë e tij strategjike, për kushtimin ndaj çështjes shqiptare dhe trimërinë e tij. Mit Sokolit i kushtohen shumë këngë dhe veprimet e tij kujtojnë epokën e lidhjes së Prizrenit dhe përpjekjet e tyre për bashkimin e shqiptarëve. Mit Sokoli është një figurë shquar e lidhjes i njohur si kryetar i Krasniqëve. Veprimet e tij u kthyen në legjendë dhe këngët kushtuar atij interpretohen në ditët e sotme.